A, se kam dhe një merak tjetër, se shof që ka herë pas here kur në këto video njerëz që merren me hundën time, merren me këtë asimetrinë këtu. Merren me të asimetrinë këtu dhe falë edhe kontributit të algoritmit që ka ndërmjetësuar qenërinë politike të Shqipërisë jashtë këtyre pasqyrave digjitale me ata që jetojnë në këto pasqyra, vjen ajo ironia e mallit, e drogës, e shtrëmbrimit nga ky shtrëmbrim këtu është shenja që trupi im do ta mbajë gjithë jetën nga një tentativë për të më fshirë nga faqja e këtij dheu ku unë kam lindur, ku jam rritur dhe ku jam sot këtu, sepse edhe këtë gjurmë nuk e kam nga ndonjë arsye tjetër, po sepse edhe kur s'kisha asgjë në dorë, doja një vend që të rrinte drejt. Doja të jetoja në një vend që të mos i bënte bijtë e vet të ulin kokën kur i pyesnin ça je ti? Nga je? Dhe është pikërisht për këtë vend që unë mbaj dhe këtë gjurmën këtu. Nuk ju vë faj të gjithëve ju që i bëni thirrje hundës time duke i qarë hallin për mallin e keq që ka marrë. Sepse jeni përgjithsisht shumë më të rinj se sa ajo histori dhe unë nuk jam këtu për të treguar historinë time. Për mua s'ka asnjë rëndësi historia. Nëse ka një histori timen që unë një ditë mund ta tregoj, është historia e gjërave që nuk arrita të bëj dot. Asgjë tjetër. Të tjerat janë aty dhe do të jenë aty. Quhet heritage. Do flasim.